Mëngjes, miqtë të një report, ja kur i takuam sërish bashkë në Good Morning Fitness në Fitness Golden Medal. Kur i takuam sërish bashkë, për të punuar të tjera ushtrime, por sot do punojmë në pjesën e veglave. Do punojmë veglat vetëm për pjesën e këmbëve. Do punojmë një të përgjithshme, po për këmbët. Kalojmë në pajisje. Do punojmë nga një set në vegla, pastaj do kalojmë me ushtrimet e thjeshta. Vendosemi në pajisje. Punojmë për pjesën e ansoreve. 1 2 3 4 5 6 7 8 Kalojmë në tjetrën. Shpina mrapa, fillojmë. 1 2 3 4 5 6 7 fundit 8 Kalojmë në veglën e radhës. Ok, vendosemi. Kalim anash me të dyja. Punojmë me pjesën e quadricepsit. Dhe, fillojmë qënë këmbë të cipër. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Nga pjesa e kuadricepsit do të punojmë me pjesën e këmbëve. Vendosim majën e këmbëve në pesh. Fillojmë, ngjasim vishta, kthehemi në vend. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Kalojmë në vegën e rapës. Më shkëtëm në mrapa, të dyja këmbës janë të vendosura mirë në pajisje, dhe fillojmë si për 1, 2, 3, 4, 5, 7 e fundit 8. Nga kuadricepsi kalim me pjesën e biceve. Abdi. Ok. Përshërim e përpara dhe fillojmë. 1 4 5 6 7 e fundit 8 Kalojmë me këmbën tjetër. Thank you.
veglat kalojmë me pjesën e këmbëve, por me ushtrime të gjithshme, kalojmë në sallën tjetër. Disa ushtrime të përgjithshme për pjesën e anësoreve dhe për pjesën e brendshme. Duar përpara, trupi drejt, punojmë vetëm anash. Maja e këmbës është vendosur në tokë. Fillojmë. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Kalojmë me tjetrën. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Nga pjesa e ansoreve kalojmë në pjesën e vitheve. Maja këmbës së djathtë është mbrapa këmbës së majtë, femrës së këmbës së majtë. Trupi është drejt, vitet përpara dhe fillon godasin pas. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Okej, kalojmë me tjetrën. Fillojmë. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Nga pjesa e viteve kalojmë në pjesën e brendshme. Kalojmë këmbë as pas, këmbë tjetër është përpara, trupi është drejt dhe fillojmë nga pjesa e përpara, shtymë këtheja. Shtymë nga e majta. 1 2 3 4 5 6 7 dhe fundit 8. Kalojmë edhe me këmbën tjetër. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Kalojmë me pjesën e viteve. Duart janë të duhet e vendosura përpara. Nëse dikush nuk ka mundësi të punoj pa duar, atëherë të vendosë duart në mur dhe të punoj nga dalë, ose të vendosë diku dhe të mbaje qoftë dhe në një karrige. Këmbët janë të hapura, më tepër se gjerësia e shpatullat. Trupi drejt dhe fillojmë. 1 shtym pas. 2 themi. 3 4 5 6 7 e fundit 8. Si që jemi, për të punuar ushtrimin e radhës, japim majat e këmbëve anash dhe punojmë me pjesë të brendshme. Për para, 1. Fusim në punë edhe vitet, edhe pjesën e brendshme. Gati? 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Si që jemi, bashkëm të dyja këmbët, kalojmë për para dhe kalojmë majtë bishtave, qojmë i sipër, ulemi prapë. 1 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Nga ushtrimi i radhës kalojmë dhe në ushtrime e tjetër. Kalojmë pas. Të dyja këmbët janë të hapura anash. Duart janë të dyja të vendosura në mes. Forcojmë pjesën e vitheve dhe fillojmë godasin anash. Herë me njërën, herë me tjetër. Kur vendosim këmbët në tokë, duhet të mundohemi të qëndrojmë me majtë gishtave. Çojmë 1. Çojmë me majtë gishtave 2. 3. 4. 5. 6. 7. Dhe fundit 8. Okej, pas pjesës ansoreve, kalim sërish me pjesën e kuadrinsensit me pjesën e përparme. Duhet janë përpara, punojmë. 1 në vend. 2 3 4 5 6 7 e fundit 8. Kalojmë edhe në ushtrimin tjetër, me këmbën tjetër. Fillojmë. 1 2 3
4, 5, 6, 7, e fundit, 8. Dhe një të lëvizje që sa po bëndë të bashkëshërojmë dhe me krahët. Krahët është sipër, kthehet për para, kalon me këmbën e kundërt. Para, 1. Përcem barkun, përcem këmbën, punojmë dhe me krahët. Gati? 2. 3. 4. 5. 6. Mbledhim barkun. 7. E fundit. 8. Kalojmë me tjetër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e fundit, 8. Okej, si të qemi, kalem e pjesën e biceve. Gjuri për para është pak fare i thyrë, gjuri mbrapa është i thyrë dhe krahët janë pak të falosura. Kalem dhe godasim mbrapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e fundit, 8. Kalim e tjetërën. Gati? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e fundit, 8. Si të qemi, po me të njëti pozicion, në vëshojë mushtrimi. Nuk punojmë brapa, punojmë ansore. Gati, fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe fundi, 8. Kalojmë dhe në këllën tjetër. Fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e fundit, 8. Për të shprodhur muskë, kalem sipër. Falosemi për para. Treqim pjesën e pasme të këmbës. Kalem me rrotullim. Kthehemi. Falosemi për para. Kthejmë gjurin për para, këmba që është mrapa është shtrirë. Kalojmë që të mrapa i stim të dy gjurinët. Qajmë i nga dalë dhe pot njëtën dhe vizja kalojmë dhe me këmën tjetër. Kalojmë një për para, treqim pjesën e pasme. Kalojmë e tjetërën. Falosemi të mas të për shështrirë. Kalojmë gjurin për para. Kalojmë dhe me pjesën e pasme. Qajmë nga dalë. Dhe në këto ushtrime të përgjithme për pjesën e këmbëve, e mbyllim dhe për sot dhe rishihemi sërish në puntatën e ardhme. Në pashim.